Kledion live. Kishë dalë kamë të rrena. Të shku ti atje, o Klevi, të bëjmë i foto. E, o Klevi, të bëjmë i foto. Ja, unë nuk i them, unë kam shok. Kam nevojë t'i them ashtu, se unë kam shok o mishin Klevi. A e pete fansi që kishte dalë në rrugë, qa fansi lodhëm. A i thotë, a jam vetëm, vetëm i thotë jam unë. Ora unë jam vetëm, Jo, vaj, vetëm le, pra jam, mos e s'kam një i përmend. thotë. Si jam motër, ma Bishë ti kjo unë fitove, ro. Po them, po e maj dënimin, jam lëpirësi TikTokut, jam lëpirësi TikTokut, jam lëpirësi TikTokut. Jam ready? E dim. E, mirë. Do me ik, Asi kari, mos e ta them lëpirësi. a të ikesh? Po qa, ti se tu bëni loj, ti tu dënime, bëm, valla, do loj, o shok, du lojra unë, nuk du show. O patriotët, të ne ishu nesër një 200 herë ta hëngsha zemrën. Të ishim shkujtën Ti ke privat. 10.000 veta live, më shok, ti mundesh me fitu 2.000 euro në ditë, më valla, mos më ja pas nevojën kujt. Unë, po unë ja kam qi motrën 2000 euroshit, e 10.000 euroshit. Unë hy, Po pse? a kupton kaloj kohën, o plak, po ja kam qip, nuk bëj lek TikTok, unë o shoku, me qenë të kisha bot që në burg. Po gjynaf mos me bë, më valla, pse e Qa ke shkujtë, qa shkujtë, shkuj edhe jam privat, ti se dhe se du. Është njoni që të njeh ty, më po. E ka ra fan pas pa marrë, por kë da, të bë dhe seriozin, edhe familjarin. Po ata shi gjitha mos i bë shok, diler po ne Pisha, ka. ati ki vlla jot, më rrafe. Dënimin të majta, ngjona. Fitova, valla. Ta e që të follower, të follower back. Okej. S'po ta hek po me që theu. Maru limiti, se kalova vetëm PayPal-in e vet. Mu mbyll adresën me 300.000, hapa të tjetën e bona me 90.000. Ajo të ma bllokoj Edi Rama për politikë, ja, për përçarje. Unë plas si kari. Edhe ata me 20.000, hape këtë tjetrën. O, sa jam lodhun qirë robt, sa adresën më kanë mbyll mu, sa i kanë bo virale unë. Plas si kari. Mama. Ti vërjata nana, për favore, jo figurina nana. Da dhe se nana, ja të vë çokolata. Are, qo maj dënimi se hume. 70 pikë, çuna, jena 10.200 veta shkoj live. I çau bom, bëni follow, se janë njerëz të ri. 10.200 veta live. Jeni krejt pa bloka, janë kësha Nuk zemër. janë njerëz të ri, jo, se ato janë gjithmonë, po s'të bëjnë, s'du me bënë. 10.200 veta, o budall. Nuk ish ndodhur ndonjëherë kjo. Kapni s'ka rekordin, bëjeni meme, Kozaku 10.400 veta për natë. Hecer dysh, hecer dysh, hecer dysh o çuna, hecer dysh, hecer dysh o babloka, hecner dysh. Po dallë. Gjuhe më në njonin e i gjobë. Qia motrën. As i gjas më gjujtë të herë dyshër. Ja, rap nuk të do më njëri me të pa me sy, o shoku. Shi si rrimo me rëp shpije. Të rroftë audienca. 10.000 shkoj live. Pa, aq më bu ka 3-4 mijë ves ka më kjo vërë, ka. Mos harxhoni o çuna, ju rrit zoti familje, mos harxhoni se më mër buloj, si e kalon me 3000 pikë, po sa i ka i droni. Sa mërzit. Kalon çik mas dore atij kozak, nuk e di pse. Rëft. Qa, a të shihe pak të top lista, sa pikë ka marrë. Hy shife, 160k. Hy shife. Po lënë më çfarë shife, po shoh tani unë. 160k pra, nxirri ti sa ke marrë. U dhe ajo shifja Buta. më shënis. Jam tjetër kapacitet unë. Ti vetëm kur los me mu je i fortë, bo. O shoku, kapi çik. Isha është parë qia rëp me 5000 vetë të bë muhabet. Kapi çik tash. Qa lidhe ka, bo. Kapi 11.000 followersa, 11.000 vetë në live. Shia motrën pjellë çalloj niveli. A kupton, tregon na njërin ty sa më i fuqishëm. 7000 ka mu në bisha, 7000, 7000 Trego pa ti puna bloka. njërin, ki pa na njërin ti ket 11.000 followersa, 11.000 vetë në live. Më thuj ti njërin. Bisha se ti ke për natë më burr me këtë punë merresh, si po si pate ti kush do t'i ketë. Po pra, po të them pra, a kupton. Po ti ja merresh me këtë punë, E, është çfarë normal që menimi i ke ke. për ato Marioca? Sa a Marioca ta janë polica apo janë kështu vlla, çfarë janë të sigurica? Gabim kanë bo, bish që kanë bo ashtu, se I nuk gjujnë preket. atyre, i gjujnë nënave shqiptara vlla, Gabim baba kanë bo, shqiptar, burr. me gura, shia rëp, ato pleq. Mune Po me trek tjetër fol me për pa. miletin e burr. Shpun kam me fol për A janë miletin, po polica gabim ato, kanë a bo. janë polica apo janë kështu, sigurica? Kanë bo gabim e bishe se s'preket qytetari, rëp, me thënë të vërtetën. Me rëp shtëpi Po gabim thom, a kanë janë bo. polica apo qytet kështu, sigurica? A kanë drejtë ato? Nuk e di. Qa diti më vlla ti s'di asnjë gjë. Sigurica, po sigurica s'janë polica. Me rob shtëpie shumë gabim o vlla, për kokë familjes, me pas në i qumë bole shula, me qenë një zemë luan një nga to, për një që kanë qenë aty, se më kitë hangën e gurë, shkon e vret në njoni, me rob shtëpia, qirëp. Si ja gju prindi tjetrit më shoku me gurë ti, që një ri ja fut me gurë. A mërdi, ja unë me loje. Si u kusht ju e shoku. Se më mori njoni i loje. Mirë, ti mirë që s'ke bërë dënim, me dënim atë rëndë, se ta kishe hangër. Hajde, hajde, hape, hape. Po Ta thy tre herë jam një pjesë e TikTokut. Duror se ke dhe i loje. Jam le. O Legen, ma e dënim ma çaj bëllën. Në rëp shpije deri në tre kemi lënë vdek A familje. Legen, ja është da audiencë me sërma me rëp. Si që Legeni se lek je tu fitu, rëp, qa ke? Po jo ma dha, s'ma kare, se unë jam kënaq që e bon adresën kaq, a kupton, jam i kënaqur. Unë a kish adresë me 60 followers, sa sa e hulla story i bon një. Ja ku e kemi 12.000 followers, sa. Ti do me Sa zor. të vështirë do e kesh. Do jesh nesër me 500 veta live, do t'i ki truni. Unë Ti, ti. e kam adresën me 300.000 vetëm se s'trek do të lek me PayPal se ma mbylli i hoxha në Shqipëri i rëpçimi. Futi PayPal-in edhe atë mos me fut kush tjetër, aty t'ja fshiva unë se disha apo të me apo të mo me fut PayPal. Njoni në Shqipëri që merr lek, se më doshin lek mi mo në Shqipëri. O, edhe s'ka mo limit, nuk bë mo me fut PayPal për 180 ditë. A blloku limiti. Po më bon adresa mua jo, bon. Me hym live, me 300.000. Hi. Hello. Hi. Ta kishte nalë tu për të na pitë cigara, që janë kare. Po nuk fiton lek aty. Jo, i fiton lek, po du të mi i gjyt vetës mrapa. Fitoj për shembull 500 euro kësaj adrese unë. Ja gjy kësaj adresës vogël vin 200 euro, 250. Ti ka mund të shkovi live tani e fare 7800 veta. Për par mram thot kur ke vet Kozaku një ke thot nuk i shkote mo. Po ky një ke pati shpar tani. Jo, jo, 1.7 kisha unë. O Kozak, mos ty të aktivizohem se me nërë familje. Po Por, ç'punë më- kam unë me ty, Më i aktivizohu e fuqishmi, qira. më i fuqishmi në TikTok me rob shtëpie, unë o plek e konkurroj e ja kaloj. O vlla im, po kush po të Unë thot mos s'du, vazhdoj, unë nuk du shima më bish. motra. Nuk kam ishin problem, unë gjithë kam hy fare, se qështu i kam punë. Po bishe, unë ti të them që për mua, a ka mundësi ti qish çe të bërë? I morë erë. Atletës, vika era kam. E, po e gresa, qa ka, i ra fare fama ditë. A që ka, i japi herë kështu, po si njesh i vaj. Merë kam ngrijer, bërë, merë ngrijer, merë ngrijer. Sot të S'ka me- punë e ngreje, me e ngreje, e ke pa që po, e ngreje dhe ulje. E që në kam e ulë në gjuj. E ke pa, du unë ja që ja audiencën. I ik të runi, vetëm mjek, hap adresa të reja më bo follower, kujdes se dëgime dhe. Po me ty hy se talli koq në herë, a kupton me ty pak në ham, tamon. Legen muti, po ti mu vetëm ke rënë në qafë, se mos të kam rënë në qafë, ti, Ama. o bish. Një vajla. Një minutë, o shoku. Një minutë. Me që hap këtë muhabet. Afrohu pak, o vlla. A të kam rënë në qafë? ti? Ja, se për Për tra të qafën kam ra gjithmonë me thonë. Tani si të më shash ti mu, qa preti tjetri, mos me të shajtë. Po pa shajtë tjetrin do të shaj. Me rob Do shpirt, po ta, po ta marrësh gajana Unë ty në s'kam rënë në qafë, nuk e ta kar. Isha, unë ty s'kam ra kur në qafë, as t'kam bo kur gjë. Veç t'kam respektu. Je ma e ma e dënimit tani. Të po. shkallo ti nga trutë e bishe, qa me të bo unë? Nuk kam faj unë. Reke, bolli ka treke. Sa ta heki unë shqipni tani, ti me trena, ti me këto pika ti kam qirët. Po qove, mos qo mo hoti Nela, një Lena. Mos qo mos se do të fus blok. Ma mirë qo në i gjo tjetër, mos mi qo mo ato tre nanda që janë ato pidh ropshe, se do t'i qita në rëp të shtëpisë. Se ma ki stresu jetën, hy ke Kozaku të shoh ty, te Klevjo ty, te Aleksi ty, te Dionisi ty, gjithë ku ka fama atje shkon, na ke qa kaj, na ke qa. I fsha motrën pjell. Na ka rrujt kajnë për që ato tre nandat. Pa është mashkull më rëpqim, po ka bë 4000 ca followers ato që vetëm nandat. Mos gjunja çuna, ju rrit zoti. Pare, Po do atë losin parfuma. a do me bënë dënim të rëndër, po lënë parfumin. S'bëj dënimi, unë nuk di si të thotë. A si shpërthën audienca? Po jo, më bishe se s'du.